Ku vendi i Shqipërisë çeli sesionin për vitin 2016. Në ndrejtimin e kryeparlamentarit Ilir Meta, ky sesion parashikon diskutimin e shumë çështjeve midis mazhorancës dhe opozitës, ku prioritare mbetet reforma në drejtësi. Gjuha politike e qeverisë dhe opozitës tregon se ato janë shumë larg arritjes së konsensusit mbi këtë reformë. Kjo ka bërë që politika shqiptare të drejtohet sërish Komisionit të Venecias për një opinion të dytë. Megjithatë, sipas kreut të kuvendit Ilir Meta, politika shqiptare synon të realizoj me sukses e reforma në drejtësi për gjatë këti viti. Gjatë këti sesioni do të përmbylli me sukses. Në ratë parë miratimin e paketës kushtetuese për reformën drejtësi, për mes një procesi konstruktiv, transparent, gjithë përfshirës dhe konsensual, në përputhje me standartet më të mira ndërkombëtare dhe në veçanti të rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Nga ana tjetër, opozita përmes kreut të grupit parlamentar demokrat Edi Paloka nuk tërhiqet nga kërkesa e saj për zgjedhje të parakoshme, pasi sipas opozitës mazhoranca e qeverisë ka si objektiv vetëm kapjen e sistemit të drejtësisë dhe jo reformimin e tij. Ne do të kërkojmë që jo vetëm dekriminalizimi i parlamentit dhe administratës shtetërore, por dhe një reformë e qëndrueshme në drejtësi të realizohet ashtu siç e kërkon shumica e qytetarëve shqiptarë. E nëse këtë nuk e bën dot ky parlament, i cili në fakt nga kjo majorancë është konflikt interesi, atëherë parlamenti që do të dalë nga zgjedhjet e parakoshme do të realizojë plotësisht këto reforma dhe reforma të tjera. Por kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramo Zoruçi i kujton opozitës se të gjitha instrumentet politike i ka në parlament dhe është teftuar të përdor ato, ndryshe nga sesioni i kaluar që sipas tij ajo ka qenë krejt pasive në këtë drejtim. Asnjë seancë pyetjesh, asnjë seancë interpelancë, asnjë mocion me debat, asnjë mocion mosbesimi dhe dy komisione parlamentare të kërkuara përsëri nga opozita tërësisht të harruara dhe të mbarthura në këtë sesion që jemi. Pra, është i vetmi parlament në botë demokratike që nuk përdoren instrumentat parlamentare. Përveç reformës në drejtësi në këtë sesion të ri, pritet të bëhet edhe rishikimi kodit zgjedhor përmes një komisioni të posaçëm parlamentar.